Përshëndetje të dashur, mirë se vini. Shpresoj të jeni mirë. Atëherë sot do flasim për dy koncepte që janë të lidhur të dy bashkë. Është emri Amazon edhe Babilon. Atëherë Amazon, kur marrim shqipen e dojmë fjalen ama, do më thonë mama, do më thonë e ama. Edhe zonë është mundet me dyshu njeri se mundet me kanë si zonë, do më thonë zonat që na I njohim si kreatura mitike, shpirtnore e tjera, edhe është zonë, si 7 zonë, ose zoni, edhe këtu në emrin Amazon është fakt fjala zojnë, pra zoj edhe zonjë. E pra dhe më thonë zonja non, në fakt. Amazon është zonja non, edhe ky emën ka met në disa kontinente, si që dina në Amerikën e Jugut, Amazonia konsiderohet si mushknia e planetit, edhe jo rastisht ka met ky emën edhe herë që me gjuhën shqipe zhbërthehet krejt lehtë. Edhe do më thonë femnat amazonat që janë njohur deri në Afrikë, edhe herë origjina e Amazonjave është normal ballkanike, pra ilirike, pellazgo-ilirike. Edhe që do thot për te fjalës me kanë Amazon, do më thonë pikërisht me kanë grua e vetëdijshëm, non e vetëditun, edhe me dit me I dal vetit zot, ashtu që mundet me ndodh shpeshherë edhe në epokët tona, do më thonë kur femna lin fëmin, realiteti është se ajo do të përballet me rrepsinë e jetës, se ka njëherë krejt vetëm, pra pa asnjë mbështetje, pa asnjë mirë kuptim ose edhe herë mbështetje ndaj komunitetit ose familjarëve tjera, edhe aq më tepër kur pikërisht kjo ndodh shpeshherë, tmerrish shpeshherë, kur femna është atzan ose lin, shpeshherë bashkëshorti, partneri largohet ose tret. Do të thonë nuk don me majt atë përgjegjësinë pikërisht për me pas rrethana familjare për fëmin, edhe duhet atër nana, pra tjetë kryeshefja e familjes, tjetë ajo e zoja e shtëpisë edhe të familjes dhe njëherë, sepse në fakt familja fillon pikërisht me një nan edhe fëmin e vet. Pra në fakt sistemi patriarkal ose prezenca e mashkujve në rrjetin familjar është diçka që është nuk është aq I lashtë sa mund kujtojnë njerëzit, e përkundrazi është shumë I vonshëm, është shumë I vonshëm, se dhe më thanë ma përpara gjithsesi nuk kishte një detyrim thojza përveç reputacionin, pra kur kanë fillu mu kriju civilizimet, e sidomos këtu në Evropë, kur ka 2-3 vite, dhe më thanë mashkujt ishin pikërisht shumë prezent në jetën familjare dhe kanë
marrë ose ju kanë dhënë edhe femnat, do të thonë atë pushtetin e familjes për mbrojtje demek. Edhe me kohën, do të thonë, është krijuar sistemi në shërbim të mashkujve, pra. E në fakt sot femna është pikërisht shumë anashkalume edhe prezenca e saj është dhe më thonë prezenca e saj në fushin publike është normal krejt ndryshe me si ka disa mija vite ku pikërisht femnat kishin shumë ma fuqi në fakt se sot. Pra, feminizmi modern është pak si nevojshëm edhe i rrezikshëm në fakt se mundet me, dhe më thonë, i rren femnat të i ba me kujtu se pikërisht mundet me i arrit tanaj me ba dhe më thonë me lullzu e një shoqni ku kjo shoqni është e krijume për mashkujt me privilegjit e mashkujve e ti mundesh me u ba dhe më thonë barabar me ata. Unë këtu e thëmë qartë edhe pse normal shumë njerëz mund ta gjykojnë këtë ta gjykojnë si donë. Femna me mashkullin nuk ka me kanë kur barabar, sepse femna është gjithmonë superiore, do me thonë femna është pikërisht femna e fëmija, është cikli i jetës e kjo nuk, do me thonë, nuk mundet me nashkalu asnjë mashkull faktin se prej femnës pjell njerëzimi edhe para se me kanë as si mashkullin këtë jetë, tanë jena femna i herë në vend parë, qish në koncepcionin tonë, pra në pikpamjen biologjike, mashkulli ose mashkullia, më saktë, përcaktohet mrapa se pikërisht kromozomat janë i herë për të tonë femnor. Edhe dhe me thonë edhe herë nuk është puna për pushtet se sistemet matriarkale e matrilineare kanë met e prapë vazhdojnë me met në disa venet botës e vazhdojnë e lullzojnë. Për shembull i lirët e hunzës që janë pikërisht i lirët e hunzës, ata vazhdojnë me rujt sistemin matriarkal, ku femnat janë ato që marrin venimet e drejtimet, mashkulli e mashkullia është aty për me mbështet pikërisht komunitetin, bashkësinë, femnen, familjen e tjera. Pra, mashkulli është gjithmonë në shërbim të jetës, në shërbim të femnës, e të komunitetit ose të bashkësisë. E pastaj femna është pikërisht në shërbim të jetës. Edhe që mune me thonë tjetër me këtë koncepte do shohim pastaj. Po kalojmë tash te Babiloni, dhe me thonë Babilon si emën që ka metodën në shkrimet, dhe me thonë në shkrimet fetare të tjera. Babilon kur e marrë me i dajmë roket, na del bab yll jon, pra baba ylli jon. Edhe në Babiloni, siç e dina, aroganca e njerëzive deshti me prek qelin demek, se edhe i herë Gradacela ka dhe më thanë o munu njeri me ban Gradacela tash disa mija vite, si që na tregon pikërisht historia e Babilonis, edhe kanë arrit deri dikun, dhe më thanë njashtu si sot Babilonia, dhe më thanë, është
Perëndimi ose më saktë Amerika. Edhe domethënë do të më kuptu njerëzit në pikpamjen simbolike çfarë domethënë shenja e Babilonisë edhe përzimja e gjunve, që edhe herë kjo është shkruajtur edhe në Biblën, domethënë në fakti se Evropa e Eurazia fliten një gjuhë që ishte gjuha pellazgo-ilirë shqipe, pra e sutshme, normal në mënyrën më arkaike e njërokore, pra siç e flasin Gates e veriort, sepse janë shtu shumë germa pa nevojshme, ndoshta këherë ndërkohë me gjuhën letrare e reformën ose uniformizimin e gjuhës që ka bën Xhaxhai, po përjashtimi i Gegnishtes është një tragjedi shumë e madhe edhe kjo do të ndryshojnë se s'bën, sepse pikërisht është pasuni që na e kena rujt, po i takon tonëve, edhe është shumë e domosdoshme të bëhen shkolla pellazgo-ilire në veri, institute për kërkimet veç për gjuhën shqipe etj. E trashëgiminë normal të tonë të pellazgo-ilirëve, domethënë ashtu se e kena marrë për me u trashëgu, me u dhënë gjeneratave të reja. Babilonia dhe herë domethënë fakti se kur një vend bëhet super kryeqendër, super ekonomi, normal që ka me tërheq shumë njerëzi, shumë kultura të ndryshme, origjina etj. Edhe bëhet lëmsh në thojza ai vend, sepse nuk merret më vesh kush është venas e kush ka ardhë e është banor i ri në atë vend. Po kjo është, domethënë, është e vlefshme në kohën e Babilonisë, po është e vlefshme edhe sot në çdo vend ku domethënë për shembull në Paris ose New York e tjera venasit taman origjinal thonë se du të me jetu të paktën 10 vite minimum para se ti të fillosh me u bë venas. Na e shohim për fatkeq tragjedinë e nacionalizmit që shkatron Europën në 4 anë, përveç na që jena më të privilegjuar në këtë aspekt, se pikërisht jena më pak në rrezik për momentin, edhe pse e shohim se kena rreziqe të tjera, se kena edhe mundësi të me pas një geto miliardersh me korruptimin e elitës që kish me shit nane babli ma tokat shqiptare. Jo rastisht, për shembull veriu i Shqipënisë është i lamë mazore, 3 tapi të një shtëpie nuk njihen nga shteti, se duhen me i nevorit njerëzit që mos të merren me tokat e tyne, mos të reinvestojnë shtëpitë e babgjyshave etj. Domethënë ka një agenda shumë të mërshme. Kjo shoqër është ka del në sheshe, njerëzit ka fillojnë mu zhgënye, po ky zhgënim ka me sjellë shumë gjëra pozitive, se do hedhim edhe herë pikërisht themelimet e demokracisë, e republikës, siç e kena bën me mija vite tash na popull fillestar. Kthehena te Babilonia, pra Bab Ylli jon është edhe periudha historike ku pikërisht harmonia nërmes femnores e mashkullores do të shkatërrohet për përfitimin e energjisë mashkullore ose dominimin, domethënë dominacionin mashkullor, pra do të anashkalohet krejt femnorja. Ka për shembull këtë figurën jashtëzakonisht njoftun
që është perëndesha Inanna, edhe kjo dhe më thënë në një moment zhduket historikisht e bëhet krejt e kundërta e asaj që është, pra një gjendje e shajt, edhe po shtrohet e manipulohet vetë narrativja historia për me përcaktu si arketipi femës shkatruse e tjera. Njashtu si Meduza, kjo në kohët e lashta ka kanë konsideruar si një perëndeshë shajt, me kohën pra moderniteti e tjera e kanë krejt përmys historinë e saj, e bën si një fantazëm të frikshëm e të tmerrshëm, kur në fakt ajo është një figurë mbrojtëse. Edhe pra na në Evropë nuk e kena pas kaq të fortë sa në Azinë qendrore, domethënë këtë damjen me mashkullinë e femnoren. Aq më tepër na kena fjalën domethënë fjala androgjin shqip, se është fjalë shqipe, domethënë pikërisht androgjinia, e pra konceptin vetë të gjinisë e të ndryshimit gjenis, po dhe herë në paraqitje, se s'ka nevojë njeri me shkatru vedin e shnetin për me adoptue gjinin tjetër, në qoftë se ajo e ka zgjedhë dhe me thonë këtë gjë me vullnet lirshëm. Po dhe me thonë, për shembull, simboli mashkullor e femnor në atë Pellazgo i Lirt e kena rujt me mija vite, e sot dhe me thonë ka shumë, po njëni prej tyne është Hana me Yllin. Hana me Yllin që kanë përfundu në flamurin e Turqisë, që edhe herë ata njerëzit nuk kanë ku me lidh, po na mund na me lidh, se kjo është gjithkun në dëshmitë e lashtësisë, dhe me thanë në gjurmë ku reprezentohet Aleksandri i Madh është gjithmonë me Hanën e me Yllin në krye, ka dëshmi pa fund, as vënohet e ndryshim, po edhe herë në atë kohë dhe me thanë në lashtësi, Pellazgo i Lirt e kanë padit që ylli nuk është një planet, po është një yll pikërisht. Dielli, sa thaq ylli. Dielli nuk është një planet, po është një yll. Edhe e kanë reprezentu, domethënë, edhe herë në përpamjen simbolike me yllin edhe hanën. Edhe femnat, edhe herë, statusi i femnës vonë fort ka degradu e ndryshu në shqiptarinë, në trojet ilirike, balkanike, dhe më thamë tash 200 vite, nështë 300, ka degradu shumë, normal me kohën e perendorisë osmane, kjo është theksue, sa jo dihet, po normal që kishë qysh para perendorisë osmane, dhe më thamë ka pas gjithmonë njerëzi ose mashkuj që kanë urrye energjinë femnore dhe që përdorin pikërisht për me shtu fuqinë e tyne. Pra se njerëzit du ta dinë sot se ka mashkuj që i urrejnë femnat, po rrinë me femna ose përdorin femnat pikërisht për me marrë nërmes tyne burimin e jetës, pra që femna është drejt për drejt e lidhur me natyrën e me burimin e jetës. E këta mashkuj që urrejnë e dhunojnë femnat, unë kam një teori super personale që e kom të konfirmu
me dhënat e mia, me observacionet e mia, këta mashkuj në fakt janë gay, janë mashkuj që jetojnë për validacionin e mashkujve tjerë, pra dojnë shoqnin mashkullore mitana, i herën vend parë, okay? Dojnë shoqnin mashkullore vazhdimisht, e vlerësojnë të merresht, e vlerësojnë veç këtë. Edhe dhe më thanë çdo gjë është e ndërtuar me paraqitjen ose reputacionin që i majnë një tjetrit, se normal predatorët, siç e shohim sot, gjithkohë janë super solidarë janë një me tjetrin. Edhe okay. Zdi qa du me shtu në gjanë tjetër, po besoj se pelon me këtë për Amazonën e Babilonin. Po dhe herë nështë ta për me mbyll shoqënia shqiptare, civilizimi pellazgo i lirë, në shpatullat e femnave është trashigu edhe dashnia për të vërtetën, për lirinë edhe bujaria, femnat e kanë trashigu se pikërisht mashkujt kanë zonën të ju luftu, të ju ban atë detyrën e tyne dhe herë në kohën e duhur, por sot luftat janë ideologjike. Për atë është shumë e rëndësishme që njerëzit vetë edukohen se pikërisht gjithkohë agjendat e ndryshme donë me fut ndarje aty ku nuk ka ndarje, se edhe herë janë dy faqet një monedhës. Është gati, jo gati, po është një gjë se nuk ka asnjë gjë përveç Zotit ose nërgjegjes ose konsciencës, quajeni si doni. Edhe herë fuqia e femnave është e njoftur se kur mbledhen pikërisht disa femna mund ta përmysin një perëndori ose botën e çat dush, për këtë, për fatkeq, për shembull sot në Afganistan regjimi i talibanëve është i tmerrshëm, nuk i lën femnat as me fol me njëra tjetrën, lema me punu, me u eduku e tjera, si s'bahet fjalë, kur nërkohë ata përdorin djemt e vëgjël për me krye marrëdhëniet seksuale tyne, me martue vajzat mituna për me i marrë për femna. Pra nuk është veç te ata, dhe më thonë nuk është për me stigmatizue popullin i Afganistanit as pak, se na jena të lidhun shumë pikërisht me ta, me i pjesë tyne të pakten. Po është puna se edhe dhe më thanë janë dy ekstreme, feminizmi modern edhe ky mentaliteti i mrapametun ku një femën nuk do bëhet kurrë e vlerëshme ose aq e vlerëshme sa një mashkull. Unë për fat keq e kam përjetu edhe këtë në familjen time, dhe më thanë ty kanë vajze vetë me normal, dhe më thanë me 4 vllezëni dhe një kulturë super patriarkale. Po edhe herë neri i shtëpisë është femna, pra gruaja, motra, bia, edhe jo këtë kanunet minimum 3000 vjeçare e mbrojnë femnën si gjajën më të shenjtë. Ka dhe femna që pikërisht janë të mërshme, shumë të rrezikshme, përdorin, përdorin femnoren, që fuqin femnore për me rrit me u fut në rrjetin e mashkujve dhe me kujtojnë ato se janë të pranume, por në fakt edhe herë në këto rrjete mashkullore ti s'ki me kanë kur barabar me një femën.
Kështu si ti je ka ti tërsohesh, është shumë e dëmshme se je ka sakrifikon anën tane, pjesën tane më të njejshme, më të bukur, më natyrale që është femnorja. Edhe do me thanë njerëzit s'kan ku me vnure, po në fakt shumë herë mbrojtësit më të mëdha të patriarkatit, do me thanë edhe herë patriarkati eksesiv, kur mashkulli ka privilegje, femna nuk ka asnjë lloj të drejte. Kjo është pra femnat, shumë herë janë femnat që në fakt ruajnë rrepsisht sistemin patriarkal, sepse nërmes shoqënisë mashkullore, që pra e ndërtume prej mashkujve për mashkujt, këto femna gjejnë një lloj validacioni, një lloj mbështetje prej mashkujve që shumica në fakt e urrejnë femnoren, e urrejnë femnën krejt, po edhe femnoren mrena tyne, pikërisht këto nana e këto gra që mbështesin, dhe më thonë lavdrojnë veç mashkulloren, nuk majnë mesin, nuk janë të drejta, nuk janë në mesin edhe herë të jetës për me vnure, se nuk ka si me kanë në si mënyrë mashkulli më i lavdrume, ose mashkullia më i lavdrume se femnorja, kur çdo gjë është femnore, e çdo gjë pjell prej femnores pikërisht. Okej, pa lëm me kesh për këtë, se do vazhdojmë prapë. Je kaluar mirë, e shifena, paqem.